Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Allah në falenderoj nga I falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut, tema e radhës që do të flas rreth serialit Zëraret e gjuhës është pyetjet e tepërta. Do thot me lenin Allah sot do të flas diçka rreth pyetjeve të tepërta të panevojshme. Për arsye se pyetjet që janë të nevojshme dhe që janë domosdoshme asnjë nuk janë të tepërta, mirë po pyetjet që nuk kanë të dobi, pyetjet të cilat nuk kanë ndodhur, pyetjet të cilat mund që të ngushtohet dietari, alimi, mund qëllimi të jetë I keq, janë pyetje të panevojshme. Prandaj edhe sheriati Allahu Azza wa Jall një gjë të tillë e qorton edhe një gjë të tillë e ndalon her pas here ose në raste të veçanta. Allah Azza wa Jall thot: "Ya ayyuhalladhina amanu la tas'alu an ashya", o ju besimtar, mos pyesni për gjëra in tubdalakum tasukum, që nëse pyetni për to dhe ju thuan ato haptazi do të ngjeni keq, do të ngushtoheni nga përgjigja e atyre pyetjeve. Pastaj thot Allah Azza wa Jall: "Wa in tasalu anha hina yunazal al-Qur'anu tubdalakum", thot nëse ju pyetni për to kur gjasbritjes së Kur'anit do t'ju qartësohen ato, afa Allahu anha wallahu gafurun halim, dhe Allahu ju a ka falur kërshërin, qëllimi është për Kurreshin, Allah me të vërtet është falës dhe Allah me të vërtet është I urtë. Kad salaha qawmun min qablikum thumma asbahu biha kafirin, thot edhe para jush kanë qenë popoj që kanë pyet kështu, kanë qenë njerëz të cilët kanë bë pyetje të tilla, por pastaj ata janë bë jo besimtar. Do thot ky popull I cili ka qenë I tillë, që Allah Azza wa Jalla e cek, do thot në Kur'an, kanë qenë do thot popoj të cilët pejgamberët e Allahut Azza wa Jalla I kanë pyet tepër, edhe I kanë ngushtuar tepër, I kanë munduar tepër. Dhe pyetjet e tepërta të tilla nuk ju kanë bë fare dobi, dhe kjo ka qenë shkaku I devijimit të tyre dhe kalimi nga imani deri në kufër ose deri në fe mohim. Shkaku I zbritjes së këtij ajeti e shënon Imam Buhari prej Ebu Gjuhairie, ku thot prej Ibn Abbasi, thot që kishte nga njerëzit që e pyesin pejgamberin e Allahut Azza wa Jalla në formë të talljes. Dhe I thonin pejgamberit të Allahut: "Kush është baba jem?" Dhe kishte nga ata që I hupte devja e tij dhe e pyeste pejgamberin e Allahut Azza wa Jalla se ku e kam unë devën time. Sikur se sot ne do thot disa nga ne të cilat I pyes me xhallarët edhe ulemat në formë të talljes, në formë do thot qëllimi jonë është formë ta vëjmë provë hoxhën ta shohim se apo di apo jo. E ata kështu e pyesin pejgamberin e Allahut dhe I thonin: "Ja Rasulullah, kush është babam? Ja Rasulullah, më ka hub devja, ku është devja ime?" E derisa e zbriti Allahu Azza wa Jall këtë ajet edhe I paralajmëroi ata që pyesin pyetje të tilla, që çështja e juaj është në rrezik dhe kjo ka mundësi që të çojë juve deri në kufër. Po ashtu shënon Imam Buhariu prej Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ku thotë se pejgamberi Allahut Azza wa Jall, pasi që hyri koha e drekës më njëherë, pejgamberi Allahut e fali namazën e drekës, pasi që dha selam hipin minber. Dhe hipin minber pejgamberi Allahut e përmendi ditën e Kiametit dhe I përmendi gjërat të cilat do të ndodhin para saj. Dhe nga ky fjalim Enesi thot që u prekën zemrat e ensarve dhe zemrat e prezentve që ishin aty, edhe filluan që të çojnë. Pejgamberi Allahut Azza wa Jalla tha: "Kush nga ju dëshiron që të pyesë diçka, le të pyesë, sepse pasha Allahun për çdo gjë të cilën ju do të pyetni, do t'ju përgjigjem." Kët pejgamberi Allahut Azza wa Jall e ceki shkaku I zemrimit të tij dhe shkaku I pyetjeve të shumta që I abanin atij, dhe pyetjet nuk ishin dobishme. Pyetje që kishte mundësi që ndoshta pyetja ndokujt një halal ta bëjë haram. Pyetja ndokujt që ndoshta nëse I përgjigjeshte pejgamberi Allahut Azza wa Jall haptazi kishte për më ngushtu. Pyetje që nuk kishte dobi në ta. E normalisht që kjo ngushtonte pejgamberin Allahut. Kjo është e rëndë sepse të bie shkak një halal që të bëhet haram, shkaku I pyetjes tënde, edhe teprimit e kamgulljes në pyetjen tënde, kjo ka qenë do thot e rëndë për qert. E kështu I ka marrë pejgamberit Allahut, I ka turp, e thash zemru se pse po vesin kësi pyetje, duke e ditë edhe traditën e popujve të mëshme.
Kështu ka qenë njëjtë me Musa e selam. Ben Israel do thotë kanë lodh Musa e selam me pyetjet kota. Shemot e çështja e lopës. Allahu ka thonë therr në një lopë, ata kanë pyetur çfarë lope, a është e madhe, a është e vogël, çfarë ngjyre, a duhet kjo ngjyrë, a duhet kjo ngjyrë. Sa më shumë e kanë shtrëngu, aq më shumë Allahu subhanahu ka shtrëngu. Pejgamberi Allahu nuk ka dashur kështu që do thotë edhe ummeti i tij. E prandaj pejgamberi Allahu që tha kështu. Tha pyetni edhe u ngrit njëri nga pranishmet edhe i tha, ku e kam vendin unë ja Rasulullah. Pejgamberi Allahu i tha në xhenem. Qetri i tha, ja Rasulullah, tha, ky është Abdullah ibn Hadhafe, i tha ja Rasulullah, kush është baba jem? Baba jota është Hadhafja. Kur e dëgjoi Omeri kështu, edhe e po zemrimin e pejgamberit Allah, dhe po ftyrën e tij, Omeri ron gjoj. Edhe tha radina billahi rabben. Tha nemi të kënaqur që Allah me kemi Zot. Dhe Islamin e kemi fe dhe Muhammedin e kemi pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Me transmetim tjetër për Omerin thuhet që tha o Zot ne jemi pendu se e pa Omeri rrezikin e pyetjeve të tjera. Edhe e pa zemrimin e pejgamberit Allah ta suxhel kur tha kështu Omeri i heshti pejgamberi Allah suxhel. Edhe pastaj tha walladhi nafsi biyadi. Tha pasha atë që shpirti im është në dorën e tij. Tha pak parë ose tash kur isha duke u falë në qosht të muni, tha mu prezentu xheneti dhe xhenemi. Tha dhe nuk kam pa, tha sikur se sot hajr edhe sherr. Do thotë që pejgamberi Allahut e ka pa xhenetin xhenemin. Edhe nuk ka pa hajr dhe mirësi sikur se mirësia e xhenetit. Dhe nuk ka pa sherr sikur se sherri edhe keqja e xhenemit. Thot Alia radiallahu anhu me një hadith që e shënon Imam Tirmidhiu thot, kur zbriti ajeti walillahi ala nasi hajjul beiti men istata ilayhi sabila. Tha që Allah subhanahu kur thot që besimtarët e kanë për detyrim që të shkojnë ta vizitojnë shtëpinë Allahut azza xhel para që ka mundsi. U ngrit njëri dhe tha ja Rasulullah. Tha a çdo vit pejgamberi Allahut heshti. Prapë tha ja Rasulullah, a çdo vit prapë heshti pejgamberi Allahut azza xhel. Ja Rasulullah, a për çdo vit? Tha pejgamberi Allahut azza xhel, tha jo. Tha nëse kisha për me thon po, do të detyroheshte shkuarja në hax për çdo vit. E këtë nuk keni mundësi për me vepru një gjë të tillë, pastaj zbriti Allahu subhanahu wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya, o ju besimtar mos pyetni për gjëra që nëse ju thuhet ajo ju do të ngushtoheni nga përgjigjja atyre pyetjeve. Do thotë qartë, Allahu subhanahu wa taala ta bëri me dije që çështja dispozita ka ardhur, mos vetëm më shumë. Atë që ta ka sjell Allahu subhanahu wa taala, zbatoje edhe mos fol shumë. Për arsye se ka pas mundësi në atë periudhë, duke qenë gjallë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala, shkaku i pyetjeve të shumta, sikur se rasti i këtij personi, i cili ka vetë a me shkon hax, Allahu ka thonë ekip për detyrim, me shkon hax kur ke mundësi. Tash mos vet a për çdo vjet, a 2 herë në vjet apo kur. Për arsye se qartë ka qenë dispozita. Po të kishte thonë pejgamberi Allahu xhel, po, atëherë çdo musliman kishte për me pas detyrim që të shkojnë hax për çdo vit. Thot Ibn Hajeri thot në komentimin e Fethul Barit, thot që qëllimi i pyetjeve të shumta ka qenë ose shkaku i talljes, do thot pyetjet janë në formë të talljes, ose në formë të provës, do thotë që më morr me shiku do të hoxhën apo di apo nuk po di, ose ka qenë në formë të këmbguljes ose kokforcis për ndonjë gjë, derisa të arrihet tek ajo. E do thotë një gjë e cila në esencë ka qenë e lejuar, mirë po këmbgulja dhe kokforcia e pyetjes që të arrihet deri tek ajo që ai mendon, ka qenë shkak do thotë që të bëhet e ndaluar një gjë e cila ka qenë në esencë e lejuar. Prandaj do thot pyetjet e tepërta të tilla në fen e Allahut azza xhel ndalon. Thonte pejgamberi Allahu xhel me hadith. Thonte se inna a'zama al-muslimin jurman, mëkat, do thot krimi më i madh tek muslimani, për muslimant është do thot kush pyet për një gjë e cila nuk ka qenë haram. Mirë po shkaku i pyetjes së tij, shkaku i tij është bë do thot një gjë e cila ka qenë halal, është bë haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot që Allah subhanahu nga ju i do 3 gjëra dhe i urren 3 gjëra të tjera. Pejgamberi Allah thotë që Allah nga ju e do që të adhuroni atë dhe mos i përshkruani atij ortak. Allah dëshiron që ju të kapani të gjithë për litarin e Allahut edhe të mos përçani, dhe Allah nga ju do që ju ti pasoni edhe ti bindni udhëhecit që Allah subhanahu wa ka bërë që ata të jenë udhëhecit tuaj, kurse Allah e urren nga ju, thashë themet, i urren pyetjet e tepërta, si dhe e urren shpërdorimin ose shpenzimin e pamatur të pasurisë. Po ashtu pejgamberi Allahu ta sugjeroi me një hadith që thonte: mos pyetni shumë derisa nuk ju tregoj unë. Thotë se janë shkatruar popujt e mëhershëm të cilët kanë qenë para jush, shkaku i pyetjeve të shumta që u kanë bërë pejgamberëve të tyre, dhe shkaku i mos nënshtrimit të tyre pejgamberëve
të Allahut Azza wa Jall. Thot nëse unë ju urdhëroj për diçka, veproni atë të cilën keni mundësi sipas mundësive tuaja, dhe nëse unë u ndaloj një gjë, largojuni asaj. Qarë pejgamberi Allahu që ka bërë me tij, shokëve të vet, dhe ummetit të tij, që pyetjet e tepërta kanë qenë shkak që ata të devijojnë dhe ta fitojnë zemrimin e Allahut, sepse zakonisht pyetjet e tepërta nuk kanë qenë të dobishme, nuk kanë qenë pyetje të cilët atë pyetjen e nxisin vepër. Qëllimi ka qenë thjesht informacion. Qëllimi ka qenë thjesht ta shoh se apo di hoxha jo. Thjesht ka qenë informacion, këmbgulja e tij, kokforcia e tij që të vije deri tek ajo që ai mendon, ose të arrijet diçka tjetër, ose tallet me alimin ose me hoxhën, e kjo buron ose esenca e burimit të kësaj pyetje zakonisht vije do thot nga zemra e smutë, dhe pastaj kjo ka mundësi ta çojë njërin në devijim. Thonte pejgamberi Allahu ta zgjuar me një hadith tjetër. Thonte kujdes nga pyetjet e shumta. Me një hadith tjetër pejgamberi Allahu thot që Allahu zgjuar juve u detyroi detyrime, prandaj thot mos i humni ato, dhe përcaktoi për ju kritere dhe kufi, mos i tejkaloni ato, dhe u ndaloi disa gjëra. Andaj thot mos ju afroni atyre, dhe i la disa gjëra mëshirë për juve, thot mos pyesni, mos hulumtoni për to. Do thot që gjërat e Allahut janë qarta, gjërat e Haromit janë qarta. Ka disa gjëra të cilat Allahu ka hesh për to, nuk ka fol, jo që Allahu subhanallahu ka harru për to. Po Allah subhanallahu nuk i ka cek mëshirë për neve. Prandaj mos hulumto për to, mos u merr shumë me to. Pastaj disa gjëra të cilat në esencë janë halal, ndoshta mund që të vinë që të shkojnë deri tek harami. U pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siç e thek Selman el Farisi. U pyet për disa gjëra dhe tha që halal është atë që e ka bë halal Allahu subhanallahu në librin e tij, dhe harami është ajo që e ka ndaluar Allahu në librin e tij, dhe ajo që ka hesht Allahu subhanallahu, Allahu dinë se u ka fal atë, mos e ngarkoni veten duke u marr me to. E do thotë që Allahu subhanallahu prej teje atë që e dëshiron e ka qartësu. Kurse ajo që ndëlidhet me ty, Allah subhanallahu e ka fshi, ti nuk e di. Ti nuk e di të ardhmen tënde. Mirë po e di që Allah ka kërku diçka prej te. Prandaj mos u angazho me atë që e do Allah për ty, sepse ajo mund që të angazhoj që mos merresh me atë që Allah e kërkon prej te. Allah kërkon prej teje, e kërkon rrugën e tij, e kërkon që të merresh me dispozitat e tij, merru me to, kurse për atë që e do Allah për ty mos u merr, sepse ti nuk e di tarmën. Allah e di tarmën, prej te mbetet që ti marrësh shkaqet edhe të punosh ta fitosh kënaqësinë e Allahut azza wa jall. Enesi thot në hadithin e njohur që e kemi cekë edhe një herë me një legjërat, thot që jemi ndalu. Kjo ka qenë shkaku i ndalesës, që s'kan pas mundësi ta pyesin pejgamberin Allahu xhel për pyetje. Do thot që thot Enesi thot e kemi pasë ndaluar ta pyesim pejgamberin Allahut, jo pyetje të cilat kanë qenë pyetje domosdoshme, sepse ajo ka qenë pjesë e fesë. Pejgamberi Allahu xhel nuk ka qenë nga ata që i ka privu gjërat të cilat kanë qenë do thot pyetje nevojshme për fenë e tyre. Kanë qenë pyetjet e tepërta, pa nevojshme, sidomos pyetjet e munafikëve, hipokritëve, që kanë pyetjet kota. Qëllimi i tyre kanë qenë ta shikojnë apo di pejgamberi Allahut në formë tale që ta nënçmojnë, që ta përshmojnë, prandaj Allahu subhanallahu e ka zbrit këtë paralajmërim edhe këtë ndalesë. E thotë Enesi, thotë që jemi ndalu thot për një gjë të tillë, dhe thonte që ne kishim dëshirë që të vijë një njeri i cili ka ardhur prej shkretine edhe ta pyesë pejgamberin e Allahut xhel, sepse ata nuk e kanë ditë ndalesën. Edhe pejgamberi Allahut kur ka ardhur ndonjëri prej tyre, pejgamberi Allahut ju ka përgjigj. E këta kanë pas dëshirë që gjithmonë kur të vijë ndonjëri nga ata, të rrinë afër ta dëgjojnë pyetjen e tij, sepse pyetjet e tyre zakonisht kanë qenë pyetje të mira, qarta, edhe kanë pas kuptim. Dhe thot përfitojmë do thot nga pyetjet e tyre. Thot Ibn Ajeri për një gjurmë e cila ka prej Newas ibn Seman, thot që isha tek pejgamberi Allahut, shkova edhe ndeta me te një vit të plot. Do thot qëllimi ka qenë delegacion. Dhe kanë pyet pejgamberin Allahut, e kanë vetë për fenë islame, dhe ju ka përgjigj pejgamberi Allahut për dispozitat e fesë islame. Thot dhe nuk kam dëshiru që të qëndrojnë në Medinë si emigrues, si muhaxhir. Shkaku i privimit nga pyetjet që ja kemi bërë pejgamberit Allahut azza wajel kanë ditë një vjet. Mirë po ka si delegacion prej jashtë, nuk ka qenë banor i Medinës. Thot kam pas mundësi me ardh që të bëhem banor i Medinës, po nuk kam dëshiru shkaku i pyetjeve, sepse ai i cili kanë ditë me ta nuk ka pas mundësi ta pyete pejgamberin Allahut pyetjet që i kanë interesu, do thot gjëra. E kështu thot ne si delegacion e kemi pas mundësinë edhe e kemi vetë. Prandaj thot nuk kam dëshiru që transferohem edhe qetoj do thot Medinë. E thot Ibn Ajeri, thot se qëllimi është do thot që ky person ka ardhur si
delegacion, thot edhe kanë det në atë formë me qëllim do thot që ta pyesë pejgamberin Allahu xhel për meselet të cilat i ka pas nevojshme. Thot me qëllim thot frika e tij ka qenë që mos ndalen nga cilësia e delegacionit edhe pastaj që të privohet nga pyetja, e kjo do thot ta bën qartë me dije që delegacionet që kanë ardhur, pejgamberi Allahu xhel ju ka përgjithë po ashtu do të edhe atyre që kanë ardhur nga shkretira, sepse nuk e kanë ditë ndalesën dhe pejgamberi Allahu xhel ju ka përgjithë atyre dhe tek ata nuk ka pas do thot paralajmërim, sepse ata nuk janë përfshi në ato probleme ose në ato pyetje që i kanë bërë pejgamberit Allahu xhel mahrat. Ebu Umame thot kur Allahu xhel e zbriti thot këtë ajet, thot kishin frikë ta pyesin pejgamberin Allahu xhel. E thot shkojsh me të ndonjë endasak do thot arabi, edhe i jepshim rishvet. Nuk ka qenë do thot rishvet sikur se sot më dhon parë. Po do thot qëllimi ka qenë që i kanë dhënë diçka, e kanë nxit që shkojnë ta vesin pejgamberin Allahu xhel. Ja kanë dhënë shembull një petk, edhe i kanë thonë po të hapin petkin, ama shko vetë pejgamberi Allahu ndonjë pyetje. E kështu do thot kanë vepruar me qëllim që të marrin mësime nga pejgamberi i Allahut azza wa jall. Thonte Ebu Derda kur erdhi e pyeti një njeri, tha e pyeti një pyetje dhe i tha: "Këtë pyetje shap më vetë, ti a vepron me ta apo jo?" I tha jo. E tha po mirë. Tha çka bën tha ti, tha që i shton tha ti argumentet para Allahut azza wa jall. Çdo pyetje ta cilën ti e vet, kjo është argument para Allahut, ose kundër te ose pro te. Tash ti e zgjidh. Tha pse po më vet ta pyetje ta cilën ti nuk punon me ta. Erdhi një njeri dhe e pyeti Imam Malikun për një mesele, edhe nuk ju përgjigj Imam Maliku. Edhe i tha, pse nuk më përgjigjesh? Tha për arsye tha se ti tha, nëse më pyet mua për ndonjë pyetje e cila është e dobishme, tha do të përgjigjem. Përderisa pyetja jote është e tillë, tha nuk ka mundësi që unë të përgjigjem pyetjes tënde. Ishaq ibn Ibrahim at-Taberi thonte, me sa më kujtohet tha El Fudal ibn Iyad, tha më tha, nëse prej meje kërkon dinar, tha për mua shumë ma e le që prej meje të kërkojsh hadithe. E i thash, tha nëse ti tha më flet hadithe, edhe më tregon për dobit e hadithit, por mua do të jesh shumë më e dobishme se sa sasia ose numri i dinarëve në krahasim me ato mesele dhe me ato, do thot dobitës që unë i kërkoj për hadithit. E më tha, ti je i sprovum, tha ti keron fitne, tha sepse pasha Allahun tha, nëse kishe për me vepru me çdo gjë të cilën ti e dëgjon, kjo kishte me qenë shkak që të angazhohesh nga ajo të cilën ti nuk e dëgjon. Ajo të cilën ti nuk e dëgjon, ndoshta je nevojtar për të shumë. E kjo pyetjet e shumta tua, edhe veprimi me to, me çdo gjë të cilën ti pyet, ka për me të angazhu që mos të merresh me to. Tha e kam dëgjuar Sulejman ibn Mehran duke thonë, tha nëse para te tha ke ushim, edhe fillon për me ngron, edhe kafshatën nuk e fut në gojë, po e hedh do thot pas te tha kur do të ngopesh ti? Asnjëherë kur. Gjithmonë ke për me mbet i uritur. Thonte Ibn Wahb, tha për Imam Malikun thonte, tha që i kam taku banorët e këtij vendi, tha ata i urrenin pyetjet e te për ta. Pyetje do thot të cilët sot i veprojnë njerëzit, do thot Ibn Wahbi, qëllimi ishte do thot për pyetjet e te për ta që ja bëjnë hoxhallarëve edhe ulemave. Thonte Imam Maliku, që dija edhe urtësia janë dritë që Allahu me to ose Allahu i uzon këtë do për në to, edhe nuk është do thot me pyetjet e te për ta. Prandaj Imam Maliku i urrente ata të Irakit të cilët vinin edhe e pyesnin për çështje të cilat nuk kanë ndodhur. Pyetjet e tyre ishin pyetje të tepërta, pyetje do të jepet përparësi logjikës, e Imam Maliku e urrente një gjë të tillë që vinte nga banorët e Irakit. Thonte Zeid el-Mankari, thonte që erdhi një njeri tek Ibn Omeri edhe e pyeti për një gjë që nuk e dinte as vet se a ka ndodhur apo nuk ka ndodhur ajo. Edhe i tha Ibn Omeri, tha mos më pyet tha pyetje të cilat nuk kanë qenë, sepse e kam dëgju Omerin duke thënë, ose Omerin duke e mallku atë person i cili pyet pyetje që nuk ka ndodhur. Do thot pyetje thjesht për kurreshje. Thot Imam Zuhri, thonte ka arrit prej Zeid ibn Thabit el-Ansari. Kur e pyetin do kush për ndonjë çështje thonte, a ka qenë kjo? Nëse i thonin që po, atëherë merreshte me të. Edhe ja kthente përgjigjen sipas asaj që e shihte dhe e dinte. E nëse i thonin që nuk ka ndodhur, atëherë thonte lene braktisën këtë gjë deri kur të ndodhe. Kurse thonte Amir, thonte që u pyet Ammar ibn Yasiri për një mesele, edhe tha ka ndodhur, tha kjo, i tha jo. Tha pasi nuk ka ndodhur, tha le, tha kur do të ndodhë, atëherë tha do të merrem me të. Thonte Rexha ibn Seleme, thonte që e kam dëgju Ubade el-Kendi,
kur a shpit për një grua e cila ka ndru jetë dhe ka qenë në mesin e disa personave dhe ka qenë paveli, e i thot, përgjigja e tij ka qenë thot që kam pa njerëzi, të cilët ka qenë do thot ma herë do thot kam pa persona që kanë qenë ulema, mirë po nuk e kanë shtrëngu meselën sikur se ju po e shtrëngoni, dhe nuk kanë pyetje sikur se ju tash që po pyetni. Për arsye se ju po pyetni për një gjë se a është e qartë apo nuk është e qartë ajo mesele. Çështja e parë është nuk e dini çështjen asaj grua se si ka qenë sakt, prandaj do thot mos pyetni pyetje të cilat janë do thot tolësishme dhe në detaj. Thonte Ebu Wail, thonte mos u ul me personat të cilët e kanë për tradit për me thonë e reejte, a e ke pa, a e ke dëgju, a ta merr mendja apo s'ta merr mendja. Thonte Imam Shabi, thonte se pyetja ose fjala që urrejmë mas shumti është me më thonë e reejte, a e ke pa. Edhe thonte, po ashtu thonte kur e pyeste ndokush atë, edhe pastaj pyetja pasi që e kthente përgjigjen, pastaj prapa i thonte, po ata merr mendja, a e ke pa kështu? Tha nëse thot tha kështu, tha ky person tha është sikur se Allahu ka thonë e reejte men ittakhadha ilahehu hawa. Thot a e ke parë thot atë që epshin e vet e ka marrë për Zot. Do thot ta njerëzi janë të tillë. Prandaj thonte Ebu Ishaq Shatibi, Imam Shatibiu, thonte që pyetjet e tepërta janë të qortuara. E argument për këtë është do thot ajo që përfitohet nga Kurani, nga Suneti dhe po ashtu nga pyetjet ose nga ajo që e kanë cek do thot partan. Qëllimi i qortimit të pyetjeve janë pyetjet e panevojshme, pyetjet me logjik që nuk ka fare dobin to. Pyetjet të cilat do thot qëllimi është këmbgulja në to me qëllim që të arrish deri tek ajo të cilën ti e do. Pyetjet që nuk sjellin syfryt veprën tënde. Pyetjet që janë thjesht për kurreshje. Pyetjet të cilat janë për tallje. Pyetjet të cilat janë qëllimi është do thotë që të vihet në provë hoxha, alimi ose në atë kohë do thotë qëllimi ka qenë do thotë i pejgamberit Allahut azza xhel. Prandaj thotë Imam Shatibiu, që disa nga ato ndalon, disa nga ato do thotë urren, disa nga ato do thotë mund të qenë ijtihad i alimit. Prandaj duhet që dihet se ku lejo dhe ku nuk lejo. Prandaj i cekë Imam Shatibiu disa nga ato, thot pyetjet të cilat ndalohet ose qortohet që të pyeten janë pyetjet që nuk ka dobi në fe. Sikurse pyetja e Abdullah ibn Hadhafe, kur e pyeti pejgamberin Allahut se kush është baba jem, parasysh është turp për me veten dhe poshtu për atë person i cili e pyeti dhe i tha, çka është çështja e hanës kur duket sikurse peni i holl, edhe pastaj vazhdon që të rritet derisa të bëhet sikurse natën e berdit, që duke do thot e plot, edhe pastaj fillon që të hollot derisa të kthehet sikurse ka qenë. Pastaj Allah subhanahu zbriti ajet ku tha yes elune ke anil ehille, do thot ka qenë shkaku që zbritet ajeti. Këto pyetje janë të kota, këto pyetje janë pa dobishme, këto pyetje që nuk kthehet do thot atij që pyet nuk kthehet me dobi. Po ashtu pyetjet të cilët pasi që e ke marrë përgjigjen nuk ka nevojë më për to. Do thot sikurse njeriu kur e ka pyet pejgamberin Allahut, fillimisht ai kanë marrë pyetjen për çështjen e haxhit, pastaj ka thonë kur do ndodhe haxhi, ose a duhet për çdo vjet? Këto janë do thotë pyetje pa nevojshme. Pastaj sikurse pyetja atij i cili nuk ka nevojë që të vetet para pyetje në atë vakt. Nuk është koha që të vetet para pyetje. Nuk ka nevojë fare. Edhe nuk lidhet dot realiteti me atë pyetje tash. A e pyetje mund të ndodh pas 1 milion vetëve. Ti nuk e di. Nuk ka dobi, do thotë nuk ka dobi thjesht ajo pyetje nëse e pyet alimin. E prandaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha mos më pyetni për gjëra do thotë tilla. Unë ju tregoj nëse ka nevojë për to. Tha Allah ka caktuar për ju detyrime, respektoni ato. Ka ndalesa, largoni prej atyre. Ajo që ka hesht Allahu për to, ka hesht për të mirën e juve. Prandaj mos e ngarkoni veten me to. Mos e ngarkoni. S'ka nevojë do thotë për me ngarku veten për një çështje tillë. Pyetje meseleve të rënda. Meseleve do thotë madhështore që ti ndoshta veç i ke lexuar nuk e kupton realitetin e tyre. Dhe nuk e di se si vijnë ato. Edhe nuk je përgjegjës për to. Pyetjet e rënda, pyetjet që zakonisht njeriu i lexon. Qëllimi i tij nuk është që ai të punojë me to, sepse ai e di se nuk ka mundësi që të punojë me to. Po thjesht ta paraqisë se ai ka lexuar diçka. Edhe thjesht ta shohë hoxhën apo di apo jo. Ose është thjesht mesele diskutabile e rëndë e madhe. Dëshiron që për me ditë. Kjo pyetje ndalohet që të vetën, sepse ti nuk përfiton prej asaj na kurrë. Po ashtu pyetje të cilat do thotë shikohet urtësia e dispozitës. Disa urtësi dihen, disa urtësi nuk dihen. Allah zotëll disa urtësi i ka cek, disa i ka mshef. Ndoshta ka mundsi për më ditë më vonë, ama a duhesh ti krejt me ditë nuk ka shpaqje.
E di mirë, se di u kry. Parimi jonë është semen atana. Dëgjuam, respektuam. Ne dëgjojmë edhe punojmë me to, pavarësisht e dim apo nuk e dim. Pyetjet të cilët nëse vetë pyetësi e ngarkojnë, e mundojnë atë shumë, e vetë një mesele, ndoshta po mos kishe vetë për atë mesele, nuk kishe për me ngarku vetën, e vetë një mesele e ngarkon vetën tonë tejmose. E kjo tejmose ka mundësi do thotë që ma vonë dikojnë imanin tanë. E do thotë kjo pyetje ndalohet edhe poshtu do thotë ndalohet pyetja e cila do thotë pyetje që qëllimi i pyetjes është të paraqitet kundërshtimi i librit, kundërshtimi i Kuranit dhe Sunetit do thotë me logjik, i jepet përparësi logjikës para Kuranit edhe para Sunetit. Poshtu do thotë pyetje të cilat pyetja atyre ose pyetja asaj që ka ndodhur me sahabëve. Kjo është me rëndësi. Do thotë pyetje të cilat kanë ndodhur problemet dhe fitet me sahabëve. Besimtari duhet që t'i largohet atyre. Besimi i Sunetit është i qartë rreth kësaj mesele. Prandaj kur e pyetën Omer ibn Abdulazizin i than çfarë mendon ti për vrasjen për luftën e Sifinit, tha Allahu xhel tha mi ka ruaj duart e mia që ti gjakosi me atë gjak. Elhamdulillah thotë që Allah nuk ma ka mundësu që qenë prezent aty. Edhe duart e mia gjakosin me gjakun e tyre, thotë prandaj nuk dëshiroj që edhe gjuha ime të lëndohet edhe gjakosi me të përmendurit e asaj që ka ndodhur mes tyre ato ditë. Dhe poshtu pyetjet me kamgule qëllimi është do thotë që paraqitet thjesht ajo hasmariat paraqitet që unë di edhe mendimi im dominoje edhe ky lloj pyetjeve do thotë ky lloj pyetjeve duhet që të largohet dhe qortot. Unë seka që ka mundësi që të urret, ka mundësi që të dalot, ka mundësi ndonjë qetet i çat, mirë po thotë ky lloj i pyetjeve të tepërta të panevojshme duhet që të largohet nga jeta e besimtarit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu poshtu i thuhet al-aglutat. Aglutat janë disa mesele që qëllimi i pyetjet është thjesht që të kamgulen pyetjet e tij me qëllim që qetrit t'ia nxjerrë pa dijen e tij ose paraqerve që të paraqitet që ai kince po di diçka më shumë. E thonte Imam el-Auzai thonte el-aglutat ose el-galutat janë mesele të rënda, mesele të madhështore, mesele që do thotë ndoshta ulemat dridhen kur i dëgjojnë edhe s'kan guxim për me dhënë fetva. Qëllimi është për këto mesele. E pejgamberi Allahut ka ndalu për gjëra të tilla. Ka ndalu do thotë që të merret do thotë besimtari me to. Prandaj thot për Ubej ibn Kab kur e pyeti një njeri për një pyetje që në ten nuk kishte qartësi, nuk kishte pyetje e qartë, tha a ka ndodhur kjo pyetje deri tash, a ka ndodhur kjo gjë? I tha jo. Atëherë tha mletha deri kur ndodhe kjo. Do thotë që ata i kanë hikën kur e kanë dëgjuar pyetjen e tillë. Një njeri kur e pyeti Malik ibn Anas, edhe i tha personi i cili pi namaz me harres, si është gjendja e tij? E tha, e pse nuk ka hëngër ai? Masi pas ka pi, pse nuk ka hëngër? Apo, na e kena merak me vet, apo? Po nëse njeri pi namaz, po kujt i shkon ndërmend me pi namaz? Atë shkon ti ndërmend me pi namaz, kur? Me hëngër nashta njeri ka mund që ka pas disha ngoj, ka mbet, ka harru. Ama me marr me pi jo, për këtë arsye i tha Imam Maliku i tha. Tha mirë, tha pse nuk ka hëngër, tha masi ka pi? Edhe mbet, pastaj e ceki hadithin e pejgamberit sa ku tha inna min husni al-islamu al-mar'i tarku ma la yani. Tha pe islamit mirë njeriu është me lan atë të cilën nuk ka dobi edhe nuk i intereson atij. Yahya ibn Ayub thonte që më ka arrit për ulemat e mëhershëm që ata thonin, nëse Allahu dëshiron nga një rob që mos t'i japë dije, ta privoje nga dija, Allahu e angazhon me pyetje të rënda, me mesele të rënda, do thot me kësi lloj tipi, do thot el-eghalit. Thonte Imam el-Auzai, thonte kur Allahu dëshiron që ta privoje robin nga bereqeti i dijes, Allahu i ja hedh në gjuhën e tij që të merret me mesele, me pyetje të rënda, të cilat janë padobishme për ta. Thonte Malik ibn Anas, thonte që erdhi Ibn Axlan deri tek Zeid ibn Aslam, edhe e pyeti për një çështje ku ngatrua për ta dhe s'dinte çka mi thon. Atëherë i tha Zeid ibn Aslam, tha shko, tha sotha më spori si duhet për me vet, e pastaj eja edhe pyet. Thot Ibn Sirini, thot që kur pyete ndokush për një pyetje të ngjashme me to, i thonte, tha ruaje këtë pyetje derisa të shkojsh ta veç vllavin tan Iblisin. Kurse thonte Malik që erdhi një njeri tek Imam Shabi, edhe i thot që i kam rujt disa mesele për ty o hoq. I kam rujt veçanta, special për ty. E i tha vllavijat, tha ruhi, tha për vllavin tan, tha Iblisin derisa ke për me taku, tha kur të takosh, tha vetë that. E tha mu, tha mos on vet. E pyeti një njeri Imam Shabiun për mesin
mjekër, a ka mes mjekër? Nuk ka. E i tha merre tha fërkoje me gishtat e tua. Kur merr abdes tha merre tha fërkoje me gishtat e tua. Po i tha po tutna tha po lagë tha mjekra. E i tha masi po tutesh që po lagësh tha atëre nata tha kur të vije nata, tha merre tha lagë, edhe tha nuk ka nevojë tha atëre tha hiç. I mshon mes ta natës tha lagë, do thotë ti masi po thu kështu, kjo është tallje. Kjo është lojë. Do thotë ky njeri nuk është tamam. E do thotë tha merre tha lagë tha natën, tha tamam deri sabat tha terrët, tha dhe s'ki tha problem, tha merr mes tha dhe heca. Çosh ashtu. E pyet edhe një herë tha i than, a lejo tha për atë person i cili është në ihram me marr edhe me krujt ta trupin e vet, me krujt. I tha po, e tha sa, deri sa, tha deri sa dali tha ashti për jashta. Kruje tha, çat shumë. Do thot ti to vet mesele, i to vetën që kot mesele. A ban, mos vet më shumë. So, s'ka nevojë për me vet më shumë. Mos i ma fell. Se sa ma fell dhe përgjigje. Thot Said ibn Bashir, thot Maliki thot kur e vetçin për një pyetje dhe e shifte Imam Maliku që pyetçi nuk është kompetent për atë pyetje. Edhe nuk ka dije për atë pyetje, atëherë do thot e largonte edhe ja cekte ajetin wala labasna alehim ma yalbisun. Thot se do ta bënim që të ngatroheshim në lidhje me mesazhin për të cilën tashmë ata vetëm se janë ngatruar. Ai më vesh është ngatruar me atë pyetje që e ka parashtruar. Ai do thot nuk është kompetent për atë pyetje. Edhe shifte Imam Maliku që ai person nuk ka dije për atë pyetje. E ka dëgju, ka marr vesh, hajt ta veti takshiri apo di apo di, ta veti thjesht me bë mohabet. E tha masi e ka pa ashtu, atëherë do thot e ka largu edhe ja ka cek këtë ajet se ti më vesh tash e ngatrum. Çka ti përgjigje më asaj pyetje, to cilën do thot edhe më shumë do të ngatrohesh me të. Një njeri e pyeti Ibn Omerin, ishte duke ndetë dhe i tha: gjaku i mushkonjës tha nëse e prek rrobën e njeriut. Çka ndodh me ta? A duhet të pastrua apo jo? Tha pe ku je tha ti tha pe Irakit. Tha ti tha pe Irakit. Tha tha pranishve atyre që ishin prezent, tha ky tha Irakit po vet për një meselë shumë interesant. Tha ky person po vet tha për gjakun e mushkonjës tha nëse e prek tha trupin e njeriut, çka bëhet me ta? A tha këta e kanë der tha gjakun e nipit pe Amerit Allahut dhe janë mërzit fare për ta. Do thot që këta kështu po vesin që janë mërzit fare që e kanë dirë gjakun e nipit për Amerit Allahut Azugjel e kanë bytë Huseinin edhe fare që janë mërzit. Me transmetim ceka që e ka pyet një njeri që i ka qenë një ihram për mbyqjen e mizës, e i ka thonë pikaje për Irakit ka thonë banorët e Irakit po vesin për mizën, për gjakin e mizës, e nuk ju vjen turp ose e kanë vra Huseinin nipin e për Amerit Allahut Azugjel edhe që janë mërzit fare për atë. Po ashtu e pyeti një njeri Omer ibn Kajs për guralecet që do thot në xhami. Në atë kohë kanë pas tepia, janë fal do thot na për hasër, na për vende ku ka pas guraleca, thot guraleca thot kur bimi sejdë ose kur falmu, thot mbetin ose në petk, ose do thot ose në temesti, ose do thot mball. Çka më bën me to? Ky thot kur thot merri helli. Të kanë me trup thot merri helli. Thot po kam dëgjuar që ato duhet për mi kthin xhami sepse ato bërtasin derisa të kthehen xhami. Kaj. I thon ti kthejmë xhamit që kanë dalë pin xhami. E i thot, atëherë thot leja ato le të bërtasin derisa t'ju çat fyti. E i thot po mi thot ato pasan edhe fyt? E po thot si ka mundësi me bërtit nëse nuk kanë fyt. Do thon pyetje do thot kot, pyetje do thot që njeriu do thot e logjika e njerit nuk ka mundësi për mi pranuar. Ejup do ndoshta për Ejup Sekhtiani e ka dëgjuar një njeri thot që i tha Ikrimes, tha që në gjumë natën tha filani tha ka shpif për mua, ka sha. Tha shka mi bo? Tha hijen e ati, tha nëse e shef në ndër, tha mere, tha dhe epja 80 kam gjik. Se, a i për një se ka bo? Masit ka bo në ndër, shka kemi bo ati nëse është qut? Kur gjo? Tha nëse e shef tha në ndër, tha 80 kam gjik, tha epja hijes vet. E tha, El Amesh, e pyti një njeri e Shabin, i tha si e ko emrin gruja e Iblisit. Tha nuk kam prezentu në darsmën e ti. Tha nuk e di. Se me pas prezentu, tha kisha për me dit. E pyeti një njeri e Banifën edhe me këtë e përfundoi, tha nëse tha i largoj tha petkat e mia dhe hi tha në lum për mula. Tha atë kthena ka kibla ka mu kthi. Tha ktheje tha fytyrën tënde ka rrobat e tua, tha se ndoshta ka mundsi për me t'i vjedh ndokush. Këto ishin do thot pyetjet e njerëzve të asaj kohe, po pyetjet e sotit janë më të çuditshme, mirë po ulemat asaj kohe do thot i kanë urrejt pyetjet e tilla sepse janë pyetje të tepërta, të panevojshme që nuk çojnë askund do thot përkundazi si mundet që me qenë shkak që njeriu do thot të futet me një gjë e cila është e padobishme për ta edhe poshtë do të ndikojë në imanin
e tij. Do thotë kjo ishte shkurtimisht për sa i përket, pse është temë e gjatë, ka nevojë që të diskutohet dhe të folet më shumë, po shkurtimisht do ta kuptojmë një gjë, që pyetjet e panevojshme, pyetjet e tepërta që nuk japin fryt veprën, pyetje sa për kurreshe, pyetjet e rënda që ti ndoshta as nuk e di se si vihet deri tek ajo, si dilet prej tyre, nuk ka nevojë që të vetet për to, sepse ato pyetje janë të rënda, nuk ka mundësi që njeriu t'i mbajë ato. E kështu që largoju po vet për gjëra të cilat janë dobishme për fen tënde. Vepra të cilat punon ti interesojnë për dëshmërinë tënde, kështu që e adhuron Allahun. Veproj ato që i ka thënë pejgamberi Allahut